paqe me ndërtuesit nuk ka. Nuk ka për të pas. Pikërisht është sektori kryesor. Edhe duhet performoj me maksimumin e përgjegjshmërisë për çfarë mbështetje doni ju? Çfarë mbështetje juve dëgjoj. E para punës njerë, dëgjoj tash. E para punës njerë që se e kapa nga ana e klientit. Tani po e kap nga ana e punëtorëve. E para punës njerë, mbështetje ju që akoma deklaroni punonjës me 500.000 lek, kur e dim shumë mirë dhe ti dhe unë dhe jam i bindur që po të shkojmë të pyesim peshqit e liçenit artificial, do na konfirmojnë që nuk ekziston punonjës me 500.000 lek me pagë minimale ndërtim. Nuk ka. Ajo që ndërtuesit duhet kuptojnë është që ky vend ju ka dhënë shumë më tepër se sa çfarë ata po japin mbrapsht në aspektin e cilësisë. Edhe këto ndërtime që bëhen do t'jenë aty për dhjetra vite. S'po them qindra se nuk di ç'do ndodhi mbas 200 vjetësh, po do t'jenë aty për një kohë shumë gjatë. Dhe nuk mund do të tolerohet që ndërkohë që ne miratojmë projekte që janë të cilësisë parë kur i shef, atje në terren shpesh nuk ngjajnë fare. Nuk mund tolerohet që siç ndodhi paracakohesh me një zonjë që kishte bler apartamentin me balkon dhe kur vajti i kishte ikë balkoni. Edhe ja kishin hapur me derë në rrugë, në katë parë. Ishte vënë derën ai, se nuk i kishte dalë mirë llogaria. Tani këto gjëra janë kriminale. Janë kriminale. Ashtu si kundër është kriminale që njerëzit paguajnë për të marrë një shtëpi dhe pastaj mos marrin dot hipotekën sepse ndërtuesi luan me lejen edhe e nxjerr. Megjithatë, besoj që tani gjërat do të ndryshojnë edhe për shkak se ne tani kemi vendosur me ligj listën e zezë. Kështu që kush hyn në listë zezë nuk do mund dot të marrë më leje për nuk e di sa vite. Dhe në listë dhe kriteret do të jenë shumë rigoroze për të garantuar që njerëzit që paguajnë marrin atë për cilën paguajnë, jo diçka tjetër. Kjo është gjë që ne duam garantojmë dhe që projekti mbetet aty si një shenjë e bukur për atë vend ku ndërtohet. Jo si një gung që tregohet me gishtë gjithë jetën ose. Urdhëro? Ajo lista e bardhë është çështje se si e shohim se ajo mund të nxihet me një herë, kështu që kam 20 vjet e kursur që merrem me racën tuaj, kështu që e di mirë se çfarë lloj mënyre keni që funksiononi, kështu që ajo lista e bardhë është e bardhë për sa kohë është e zezë. Kështu që dëgjoj, të lutem. Tani të lutem. Unë besoj që asnjë shqiptar që blen dhe investon, e thash, kursimet e jetës ose merr një kredi që do duhet gjithë jeta për ta shlyer, nuk ju ka juve borxh të lëvizni 1 milimetër nga gjëja që juve pretendoni që po i shisni. Ja u tregoni projektet kur ata fillojnë paguajnë, edhe kur i shef që janë dhe projektet që ne miratojmë. Kur i shef thua sa bukur. Nuk meriton askush që të surprizohet, dhe nuk është 1-2, se të ishte 1-2, do isha dakord me ty, që janë 1-2 edhe tani mos ta nxim, nuk po nxim gjëne. Juve duhet të ngrini nivelin i dashur. Duhet ngrini nivelin edhe mos se kërkoni tek pasqyra fajin. Fajin kërkoni te fytyra.
është shumë e thjeshtë kjo. Nuk ka absolutisht askush, asnjë borxh që ndërtuesit të mos i qëndrojnë korrekt ligjit, të mos i qëndrojnë korrekt atyre që i paguajnë, të mos i qëndrojnë korrekt shoqërisë edhe të ardhmes. Nuk është një kafe që po jep një kafe dhe nuk ka cilësinë e mirë. Është një gjë që ti e vendos atje në mes të Mexhelisit dhe mbetet aty për 100 vjet. Si mund të jetë kjo që të ri aty një gjë e shëmtuar kur në fakt ty s'të çdon e drejta të ndërtosh një gjë të shëmtuar, të çdon e drejta të ndërtosh një gjë të bukur, siç thot projekti. Si mund të ri atje mes Mexhelisit? Ç'a taksirati kanë kalamajt që të shohin një shëmtirë atje dhe të deformohen nga mënyra si shohin botën, sepse këto janë të gjitha impakte që ka arkitektura dhe që ka ndërtimi. Më fal, keni parë ju vendet bukura që janë të varfra ka. Keni parë ju në një vend të shëmtuar që është i pasur? Nuk ka, nuk keni për ta gjetë dot. Shkoni kërkojeni në të gjithë globin një vend të shëmtuar që është i pasur, nuk keni për ta gjetë. Vendet bukura që mund të jenë të varfra për 1001 arsye ka. Dhe këtë punë ndan arkitektura, që t'jemi të qartë. E ndan vendi ku njerëzit jetojnë së bashku. Është shëmtuar Shqipëria në shumë pjesë të saj, që nga ato katrahurat që janë bërë atje në Golem, Den Babaden, e të tjera, tek ndërtime tani, përsa në takon, ne po bëjmë maksimumi që të ngrejmë nivelin pikërisht për këtë. Pikërisht për këtë arsye. Tani vjen merr një leje për të bërë një godinë spektakolare dhe bën atje një kafaz plumash. Po ku lejohet kjo? Ku lejohet kjo? Si mund lejohet kjo? Kështu që nuk jam unë problemi. As nuk kemi ne problemi, mbase si as ti problemi, se nuk e di se çfarë ndërtime është bën. Po mos ta vazhdojmë të bisedë që mos kërkoj të shoh ndërtimet e tua, pastaj edhe të them që ore, si fletje. Po dakord je? Po mirë, i shohim, po mos del pastaj me kështu gjysmagjel. Po dëgjoj mua. Dëgjoj mua. Po të them vajti gruaja e botës bleu apartament me balkon edhe kur vajti atje s'kishte balkon, i kishte ikë balkon, ishte për derë. Edhe dilte në rrugë nga dera, do më fute nga rruga në shtëpi. Edhe ai hajvani atje thoshte, po jo se është zonë kodrinore. E kuptove? Në zonë kodrinore lejen e ke marrë ti bësh balkon. Mos na hap këtë muhabet tani, se nuk e paqe me ndërtuesit nuk ka. Paqe fiskale me gjithë, po. Paqe për standardet me ndërtuesit nuk ka. Po. Më keni mbrapa këmbës. Mua edhe gjithë qa janë që varë nga unë. Pastaj keni ca bashki që mund të bëni lodra sa të doni, vazhdoni bëjni, po u kapët, si u ka fajnë njëri. Dakor? U morën vesh. Jo plotësisht, pjesërisht, po të ajo pjesërisht e a fute mirë në mendje. Paqe me ndërtuesit nuk ka. Nuk ka për të pas. Pikërisht është sektori kryesor. Edhe duhet performoj me maksimumin e përgjegjshmërisë për çfarë mbështetje doni ju? Çfarë mbështetje juve dëgjoj. E para punës njerë, dëgjoj tash. E para punës njerë që se e kapa nga ana e klientit. Tani po e kap nga ana e punëtorëve. E para punës njerë, mbështetje ju që akoma deklaroni punonjës me 500.000 lek, kur e dim shumë mirë dhe ti dhe unë dhe jam i bindur që po të shkojmë të pyesim peshqit e liçenit artificial, do na konfirmojnë që nuk ekziston punonjës me 500.000 lek
me pak minimale ndërtim. Nuk ka. Apo jo? Më shif në sy. Jo në Tiranë, po askund. Nuk të vjen me 500.000 lek të shtroj një plak buri botës. Jo të marri rog 500.000 lek muaj. Edhe ju vazhdoni keni në sektor deklarim, po nuk keni fa ju. Na i ka lidhur duar gjykata kushtetuese para ca viteve që ka vendosur që ne nuk mundet do t'ju vendosim ju tavan, edhe juve lozni. Po bëni deklarimet dhe paguajni, jo vetëm paguajni njerëzit, po deklarojnë ato paga dhe pastaj kërkoni, çfarë mbështetje kërkoni ju? Çfarë mbështetje jeni sektori me më shumë fitim në Shqipëri? Çfarë mbështetje kërkoni? Çfarë mbështetje kërkoni ju? Juve duhet të mbështesni ne, jo të mbështesim ne ju. Ç'u mbështesim ne ju? Për çfarë ju mbështesim ne ju? Për çfarë duhet ju mbështesim ne ju? Se kuptoj. Për çfarë mbështetje kërkoni ju? Juve jeni sektori me më shumë fitim në Shqipëri. Jeni sektori ku shfrytëzohen punojësit më shumë se në çdo sektor tjetër në Shqipëri. Dhe tani keni filluar ta kuptoni, pak si vonë, po keni filluar ta kuptoni që nuk luhet me punojësit se pastaj nuk gjen punonjës. Keni problem tani që mos ju ngelen ndërtimet pa bërë, shkundini mirë ato xhepa se i keni të fryrë shumë, edhe paguani punojësit, jepini 1.500 e 2.000 euro rrogën që të bëni punët. Ndryshe, do ngelin edhe më keq. Çfarë mbështetje ju japim ne juve? Çfarë mbështetje ju japim ne? Se çfarë të flasësh ti? Ku të flasësh? Po jo, po s'është kaq demokratike kjo. Jo, more. Fol ti, çfarë të flasësh? Mirë, dakor. Lëre tani se nuk do më me ndërtimin tani. Bëni ato gjëra që keni për të bërë, edhe jepini njerëzve atë që ju takon edhe mos kërkoni fare asgjë, fare. Zero. Kërkoni vetëm që mos jeni në listën e zezë. Kaq.